Ish bashkëluftari juaj edhe ish nënkryetari juaj Nasim Haradinaj tha, e quajti vendim qyqar mos marrin pjesë në këto festa. A ishte inati i Nasimit pse nuk arriti më zgjedh kryetari veteranëve të luftës në një garë me ju, apo qysh e vlerësoni këtë qëndrim tina, quajti bajageren vendimin e ju, me terma të rëndë? Jo, unë nuk them si ka inati Nasimi. Nuk e besoj si ka inati. Nuk e besoj. Edhe tha po friksuan, tha më ballafaqu me Severin. Jo, ne nuk friksohem nga askush, se si na friksu pi Serbie, kena marrë ka 5 pluma, 2 pluma në për trup, sot i kemi shoku këto dëshmor. Kjo s'qëndron fare, fare s'qëndron. Ne vendime ka qenë edhe vitit kalum, edhe vjetë s'kena marrë pjesë në organizim, në këshill organizativ të qeverisë. Më një me po më faqë zyrtarë tonën, as vitin e kalum s'kemi qenë vjetë. Atëherë pse s'reagoi kena simet për vitin e kalum. Po, është mendimi i tina, kritikat, pi kritika një jetë mëson, edhe nuk lejohet me gabu mo, ne s'kemi gabu, e unë kritikat është nuk e marr, i pranoj. Kështu që unë nuk e marr si inati pi Nasimit, ati ja ka unë mendja ashtu, e ka fol ashtu, kështu që unë shumë nuk se se komunikoj edhe nuk e merr në fort me ato. Sa ashtu ka menduaj. A është mirë me saru mirë punën, a sa për guximin e frikën e dine, sa kem frikën, sa kem guxim në e dine, se ka punu 4 vite me mu, ka qenë varësi imi, unë në Nasimin e kum bo. Ka qenë nënkryetari ju, Po, nënkryetari imi ka qenë me 20, me 22 vota nuk bo Nasimin nënkryetar. 22, s'ka pas më shumë ai vota kur u morën nënkryetar. Kështu që, jo, nuk me, jo, inati s'ka Nasimi. Kjo është real, po them si inati s'ka. Jo, Nasimi nuk ma inati me shok. Se e di Nasimin, kam vujt në burg me to, kam nejt në burg 3 vjetë e një muj, e një më erdhe Nasimi, kështu që jo, s'ka inati.